Përshëndetemi të dashur të gazetës Online Foldrejt. Mirë se po takojmë edhe sot në emisionin ton e tashmë edhe të juaj në ora psikologjike. Jeni prapë me mua dhe me psikologun tashmë të njohur për ju, Yll Avdiaj. Sot me Yllin kemë vendosur që të trajtojmë temën narcizmi si dukuri, si fenomen në përgjësi dhe narcistat. Yll, faleminderit që edhe sot jemi ne. Faleminderit gjithashtu, Jona, që je prapë në vazhdimin e këtij emisioni. Falendrim të takon të Yllit, sepse vazhdimisht jep kontributin tanë, kështu që falendrimi më i madh këtu të takon ty. Yllit, kisha dashtë kështu në përgjësi, po bëjmë një hymje të tillë, si dukuri, si fenomen narcizmi, e më ndaj vazhdojmë edhe në duke u fillu në pjesë të tjera. Po, narcizmi, fillimisht si emën, do thotë gjenezën e ka nga një mitologji greke të shkruar nga Ovidi, ku përshkruhet një person për shembull i cili shkurtimisht do thotë që e është vetën në lum, do thotë e është fytyrën e tij dhe fillon të dashurohet do thotë në atë pamjen e tij ku ai pastaj bëhet refuzues ndaj gjithë të tjerëve, do thotë çdo herë shkon duke ju shtu dashuria për veten e tij, për pamjen apo dukjen e tij. Do thotë ky fenomen më vonë do thotë prej fillimisht për psikoanalistëve është studiu, do thot, kur ka fillu me u vrejt tek njerëzit, do thot, si veti, tek njerëzit të cilet e ka një përshtypje ose një dashuri shumë theksume për veten e tyre, dhe dikun, do thot, në vitin 1878, aty fillon për herë të parë, do thot, në aspektin psikoanalitik dhe psikiatrik, do thot, me u përdor kjo si term, për me specifiku ose për me e shpjegu një fenomen i cili ndodh tek njerëzit. Normalisht që narcizmi sot, për shembull, më shumë sipas DSM-it apo manualit statistikor diagnostifikues, përmendet si çrregullimi i personalitetit, pra është një lloj diagnoze, ku personat për shembull pasi të arrijnë atë moshën e pjekurisë nëse shfaqen tendenca të tilla, do thotë, ku fokus e ka vetëm veten e tij dhe jo të tjerë, do thotë shpeshherë cilësohen edhe si persona me çrregullim personaliteti narcizoid. Normalisht që prejardhja e narcisizmit ose se si bëhet një person narcisist, do të mund të ketë faktorë të ndryshëm. Shpeshherë shikohet edhe fëmijëria se si ka qenë. Do thotë është diçka që nuk lind i tillë, mirë po bëhet. Dhe është dukuri që fitohet. Është dukuri që fitohet, për shembull shpeshherë mundet të modelohet nga prindërit, për shembull se prindërit janë narcisistë, atëherë mund të jenë si lloj modeli, ose për shembull duke marr parasysh zhvillimin e fëmijës, ato etapat në të cilat fëmia zhvillon veten e tij dhe një ndër etapat ose një ndër fazat në fëmijëritë të hershme është edhe zhvillimi i egos, gjë që është shumë normale ku fëmia çdo gjë bën për veten e tij. Pastaj është një fazë tjetër ku është egoja fillon me kalu një dimension tjetër që është egocentrizmi, ku fëmia është veten si qendër të botës apo thjesht si qendër të vëmendjes dhe nevoja për ta marrë vëmendjen fillimisht nga prindërit dhe nga të tjerët. Dhe normalisht që edhe këtu shpesh herdin nga kjo pikë, për shembull nëse është një ngjeci ose diçka e tillë në këtë proces, atëherë më vonë mund të rezultojë në dozat narcisizmi tek personi ose edhe në çrregullim të personalitetit narcizoid. Po ashtu për shembull ndodh edhe tek ata fëmijë të cilët për shembull janë të veçuar shumë prej prindërve tyre ose për shembull marrin lavdata të shpeshta jashtë normales për shembull ose të hiperbolizohen shumë veçoritë e tyre si fëmijë, do thotë kur një fëmijë i tillë rritet në një ambient të tillë, do thotë ku ai vazhdimisht lavdohet edhe bëhet si i paprekshëm ose si i veçantë prej të gjithë të tjerëve, atëherë ai fillon me konsumuar atë lloj ideje ose atë lloj përshtypje për imazhin e tij dhe imazhin e tij fillon me ndërtu mbi këto parime ose mbi këto veti. Dhe pasaj do thot ai fillon edhe me perceptu veten si të tillë. Në gjendjen e të rritur ose të një person për shembull që i cili ka çrregullim personaliteti narcizoid, zakonisht mund vrehet për shembull me disa veti të ndryshme, ku këta persona për shembull kanë dashuri të theksuar për veten e tyre, kanë kujdes të tepruar ndaj dukjes së tyre, ndaj veçorive të cilat ai kanë, ose për shembull shpeshherë manifestohet edhe me vetbesim të tepruar, për shembull jashtë asuazave normale për diçka të tillë.
Tjetër është për shembull si veçori kur ata kanë edhe ide magjike ose si më thon nga ai vetbesimi i teprum do thot ku fillojnë me pa veten si gjendje si qendër të vëmendjes ose me fuqi të ndoshta edhe kanë edhe të jashtëzakonshme ose si në rastet ku dikush pretendon që din fshehtësi ose që ai mund t'i lexon mendjet ose ai mund të ndikoj tek njerëzit e gjona tila, do thot po flasim jo deri në atë pikën për shembull ku është ai kufiri me rastet psikotike, po duke e përfshi për shembull një gjendje pak më të lehtë, mirë po që një person i till do të ka pretendime të tilla. Pastaj për shembull si veti tjetër është edhe manipulimi, pra janë manipulant shumë të mdhej këta persona, në fokus e kanë gjithmonë veten, gjithmonë janë në kërkim të viktimave të cilët ata do thot i marrin ose i gjurmojnë ose një farë mënyre, vetëm që ta arrin do thot atë përmbushin e tyre egoiste që ata e kanë. Çfarë grup moshash shfaqet më shumë narcisizmi si dukuri? Shikoj, cila gjini është më e theksuar konta si? Në të dy gjinit, do thot, narcisizmi është një dukuri e cila mund shfaqet tek të dy gjinit, do thot pa përjashtime. Se si vjen, do thot, e përmendëm fëmirinë e hershme, pastaj gjitha procedurat, gjitha etapat e zhvillimit, do thot, që ai vetëm shkon duke u formsuar shumë e më shumë. Normalisht na e morëm si atë limitin final, do thot, moshën deri 25 vjeç, ku mas moshës 25 vjeç mund të llogaritet do thot si çrregullim personaliteti. Nëse për shembull personi vazhdon me i pas këtë lloj vetish, do thot në çastin e tij ose në mënyrën se si funksionon ai ose në raportet me njerëzit që ai i ka. Dhe para kësaj moshe do thot llogaritet që është në ato fazat e adoleshencës, fillimisht pubertetit, pastaj adoleshencë, do thot ku janë faza shumë më labile, nëse mund t'i quaj kështu, do thot ku është duke u ndërtuar personaliteti dhe akoma nuk është shumë e qartë se çka në të vërtetë është, pra për të dikush mund të shfaqen në periudha të caktuara, mirë po mund të evitohen ose mund të menjanohen më vonë. Mirë po nëse kalohet kjo mosha e parapar, atëherë kemi të bëjmë, do thot, me një personalitet, me një çrregullim personaliteti narcizoid. Te sa i përket gjinis, nuk është ndoshta shumë e theksuar. Jo, nuk është shumë e theksuar, do thot, mund t'i gjejmë tek të dyjat, tek të dyja gjinit pa përjashtime. Po cila din për shembull a ka specifika me manovru më shumë? Se cila e bën në mënyrën perfekte në mënyrën e vet, do thot, qoftë gjinia femrore, qoftë gjinia mashkullore. Mirë po manifestimet, për shembull, manifestimet mund të jenë pak më të ndryshme, sepse tek meshkujt mund të shfaqet me një tendencë për të dominuar, pra për të dominuar, ndërsa tek gjinia femrore më shumë është tendenca për të mbajtur kontroll, për të kontrolluar. Gjë që këto shpeshherë mund t'i vrejmë, sidomos në rastet kur ka konflikte për shembull me çift ose konflikte bashkëshortore, shpeshherë ka mundësi që të dalin do të thotë tipat e tillë të cilët tentojnë ta kontrollojnë një lidhje ose ta dominojnë një lidhje dhe kjo shpeshherë vjen prej tendencave narcizoide që mund t'i ketë personi. Është domethënë kjo nuk pikërisht kjo pjesa e lidhjeve, pjesa e narcisistave që diskutohet shumë në fushat e psikologjisë. Qysh me e njoft një njëri që është narcis, cilat janë ato shenjat kryesore që neve na tregojnë se ai njëri është narcis dhe ne duhemi të largohemi prej tij. Shiko, persona... Qoftë edhe në shoqëni të thjeshtë, mirë po kryesisht në raportin e lidhjeve janë pak më të theksume, mendoj. Pika më e dobët e një personi ose një personaliteti, një tipi narcisoid është vëmendja. Krejt çka ata dëshirojnë, krejt çka ata kërkojnë, me ngulmë, në vazhdimësi është vëmendja, nevoja për vëmendje. Dhe në momentin që ju mungon vëmendja, kjo sikur është një lloj, si më thon, një lloj goditje për këta persona.
dhe do thotë nuk arritin me përmbush, po, në momentin që nuk arrin me marrë vëmendjen e duper, ata shpeshherë do thotë sikur dalin prej vetes, që thonë. Në këtë rast, për shembull, këtu mund të vrehen shoqëri, për shembull. Në grup shoqësh, për shembull, ku një prej shoqëve ka tendenca që ajo me kontrollu krejt grupin shoqëror, ose që vazhdimisht me u bë gjana sipas asaj, do thotë që kur të tjerat nuk i përgjigjen ose nuk i përmbushin kërkesave të saj, ajo din të irritohet, të nervozohet, do thotë të reagoj me të jetë impulsive ose të bëj drama apo skena të tilla. Po ashtu për shembull edhe tek meshkujt për shembull. Një veti tjetër është se tipat narcizoid për shembull e kanë atë tendencën e sjelljes së mirë, për shembull, shpeshherë din me kon shumë të sjellshëm, të mirë sjellshëm, do të thonë aq të butë ose aq të këndshëm, charmant, mund të reflektojnë këtë mënyrë, mirë po ajo thjesht është një maskim, kamuflim nëpërmes të cilit ata tentojnë do të thotë ti marrin si më thonë, ta marrin ato viktimat e tyre, ti gjenë viktimat e tyre. Dhe normalisht që narcisistat nuk bëjnë ose nuk, si më thonë, nuk shkojnë bashkarisht nëse përball kanë tipat e tjerë narcisoid, sepse aty do të jetë sikur kjo puna e hekrit, do të thotë ku nuk mundesh me u përshtat, ata gjithmonë i kërkojnë viktimat të cilët, për shkak të viktimat e tyre zakonisht janë persona të cilët nuk kanë vetbesim ose kanë vetbesim shumë të ulët ose janë tipa shumë të varur e gjëra të tilla, do thotë aty ata e gjejnë atë autoritetin ose atë kompleksin e Zotit që shpeshherë njihet edhe në terminologji në këtë mënyrë, pra është një tendencë për ta përfituar këtë kompleksin ose për ta përmbushur këtë kompleksin e Zotit ose dominimit, sepse vetëm në atë mënyrë ata arrin me përmbush veten e tyre. Po, sa i përket viktimizimit, a e gjithdo herë kërkojnë dikon si viktim, apo e kanë të shumë edhe apsim për të viktimizu këta vetë? Që të dyjat. Do thotë, ata kërkojnë viktima, do thotë, sepse në përmes sjelljeve sadiste, që shpeshherë këta persona e kanë, pra, në farë mënyrë, sjellje sadiste ose tendenca sadiste është kur ti fillon me ndinë një farë knasje duke i shkaktu dhunë dikuj, duke i bo presion dikuj, duke shtyp dikon, duke nënvlerësu dikon. Dhe ata njëkohësisht e marrin një lloj knasie duke e bërë këtë veprim. Prandaj ata ndihen, do thotë në këtë termin, në thonjë za Zot, do thotë si atë kompleksin e Zotit. Zotnoi pak këtë diçka. Po, ndërsa viktimizimi për shembull ndodh në situatat kur aty në diçka ju huq në këtë drejtim dhe kur ata e shohen se po rrshasin ose po e shohen se nuk po arrin me përfituat që po duhen nëpërmes kësaj sjelljes sadiste që ata e kanë, atëherë kthejnë, do thotë, në të kundër viktimizimin, ku ata janë viktima, do thotë, si pasoje e veprimeve ose sjelljeve të tjera, vetëm që t'i bëjnë prapë të tjerët të ndihen keq ose të për sjelljet që ata i kanë bërë. A ka lloje të ndryshme të tipave të narcistëve apo është një lloj i veçantë i caktuar që e kanë të gjithë, e posedojnë të gjithë? Shiko, veçantia është njësoj sikurse që janë të veçantë njerëzit. Do thotë sepse ndërtimi i tyre, mënyra se si të secili është ndryshe. Po, do thotë mënyra e manifestimit është po aq e veçantë sa edhe ata. Mirë, po ka gjëra të përbashkëta, të cilat për shembull edhe ja japin këtë termin narcisist ose çrregullim narcizoid. Për shembull ku këta persona i shfaqin ato veti, pra tendenca për të manipuluar të tjerët, tendenca për të gënjy, tendenca për të dominu, tendenca për të refuzuar të tjerët, tendenca për të si më thon për të shantazhu ose për të presionu ose si më thon për të shtyp e gjona të tilla, do thotë këto në një farë mënyre japin me kuptu që personi i tillë është narcisist. A janë të vetëdijshëm ylli këta narcisat për atë që e posedojnë? A ka të tillë që e dinë dhe vazhdojnë ta aplikojnë në me vetëdija, apo nështë është një dukuri që e bojnë edhe pa vetëdije? Shiko, kur po flasim për çrregullim personalitetit, atëherë ai i bie që ai ashtu e njeh veten e tij. Pra ai është personaliteti i tij. Dhe shpeshherë, për shembull, nëse dikush i cilësan si të tillë, ata do të alarmohen, do të sepse një gjë të tillë nuk e paranojnë. Edhe pse thellë në vetën e tyre ata e dinë për tendencat që ata i kanë dhe çka po dëshirojnë ata me këto veprime ose me këto tendenca me arrit. Mirë, po një gjë të tillë nuk
nuk e pranojnë. Pra janë personat të cilët fokusin e kanë vetëm tek vetja atyre dhe jo tek të tjeret. Po sa e përket trajtimit dhe shërimit të kësaj dukurie? Trajtimi dhe shërimi realisht nuk ka diçka e cila për shembull si më thon, e zhduk këtë lloj personaliteti ose këtë lloj tendence, jo, një gjë e tillë nuk ekziston, sepse po flasim për një ndërtim personaliteti, po mënyrën se si është ndërtuar ose si është keq ndërtuar, nëse mund të them, në këtë mënyrë. Dhe aspekti terapeutik për shembull, aspekti psikiatrik edhe aspekti psikoterapeutik i ndihmon më shumë këta tipa, për shembull, nëse ata vetëm e vrejnë veten e tyre se diçka nuk po funksionon, atëherë ajo ju ndihmon më shumë se si me balancu ata veten e tyre ose në një farë mënyrë se si me menaxhu me ato situata. Mirë po jo dhe me zhduk tërsisht, do thotë. A ka prej atyre që ofrohen vetë tek ju, sipas kësaj dukurie, apo vërehen prej tjerëve dhe ju sugjerohen nga të tjerë që ata të shkojnë të një psikolog dhe të kontrollojnë se diçka nuk shkon? Zakonisht personat të cilët kanë nësa doza më të pakta ose një nivel më të ullë të narcisoizmit, shpesher do thot ka mundësi që edhe me kërku ndihim do thot përgjendje, sepse narcisista shpesher futen në përgjendje kaotike në jetën e përditshme. Dhe shpesher din me orë deri tek ajo pika ku edhe ata e vrejnë tek vetja tyre se diçka nuk po funksionon. Mirë po, mos harrohet për shembull se tek ta persona ekziston edhe një krenari shumë e lartë, e që ajo shpesher është edhe pengesa ose barriera kryesore e cila i bën ata që me ardhë ose mos me ardhë në aspektin terapeutik. Pra nuk arrin me thy atë barriera. Për shembull, i përmendëm më herët çiftet, nëse ndodhen në një çift bashkëshortor ose në një lidhje, për shembull, ku një person është narcizoid, në këtë rast për shembull, ai vetëm nëse e sheh që lidhja po i ik nga dora ose partneri është duke i ik nga dora, atëherë ai pranon që me ardhë në aspektin terapeutik, vetëm me vetëm që me arrit me rikthy personin. Pra është ajo pjesa, nëse mund të them, manipulimi ku ai tenton me tregu se un jam i gatshëm me bë, po nuk është qëllimi që ai me reflektu tek vetja e tij, sepse gjithmonë prapse prapë është tendenca që gjithmonë me nxjerr personin tjetër në gabim. Pra në gjuhën angleze përmendet përdoret edhe si term gaslighting, që është ndezja e gazit, mirë po ajo ka të bëjë shumë me këtë si më thonë, me këtë presionin që i bën dikuj ose fajin që ja hedh dikuj, edhe që gjithmonë me fjalë ose me shprehje ndryshme tenton me bë tjetrin me undi fajtor ose me bë tjetrin me undi se ai është problemi dhe jo personi. Pra, është goxha e vështirë të thotë që me këta persona të punohet, sepse vetë fakti që ata nuk arrin me pranu plotësisht trajtimin, do thotë është një farë lloj pengese. Nëse flitet për shkakun të çrregullimeve të personalitetit, ndër dy çrregullimet e personalitetit që më së vështiri është të punohet ose që shumë pak ndodh që ata të pranojnë me u trajtu në aspektet ose në proceset terapeutike, është çrregullimi i personalitetit narcizoid dhe çrregullimi i personalitetit antisocial. Tek antisociale që pasaj ndohen në psikopatet edhe sociopatet. Pra këta shpesher kanë elementet përbashkëta, sepse edhe tek psikopatet shpesher ka tendenca narcizoide. Mirë po jo çdo narcisist është edhe psikopat, po jo çdo psikopat është edhe narcisist. Pra kanë disa dallushmëri, por edhe kanë gjashmëri shumë të mëdha ndër vetë. Po personat përballë narcisteve, ata që përballen me ta, si ja dalin ata? Aja dalin me shpëtu veten në një farë forme, pa pasojat të mëdhaja, cilat janë pasojat që mund në ardhë si shkaki një narcistit, përballës me një narcist. Shiko, kur flasim për këtë pjesë është me rëndësi me përmend për shembull prindi narcisist, shoku apo shoqja narcisist, partneri narcisist. Pra, ti jetosh me persona të tillë, është e pamundur që të mos rezultosh i pa traumatizuar. Pra, tjetësh me një narcisist, është traumë në vete. Pse sepse vazhdimisht do të ketë presion psikoemocional. Pra, vazhdimisht do të jesh në lojat e tyre. Vazhdimisht ti do të jesh, do të thotë, duhet t'i bindesh rregullave dhe ty në nështrosh këtyn e persona, sepse kështu ata e donë. Dhe një person i tillë, i cili për shembull gjendet në kësi situata me personat e tillë, normalisht që do të kalon një periudhë shumë të vështirë.
Persona të cilët për shembull kanë një vedije më të lartë mbi këto aspekte ose i kanë disa kufi personal, ta zakonisht nuk lejojnë. Nuk lejojnë ose në momentin që vetë dijesohen për këto, atëherë ata e bëjnë një shkputje për këtyre persona. Mirë po, persona të cilët ju mungon vetëbesimi, kanë tendenca me qenë tipa të varur prej të tjerëve ose të nënshtruar, atëherë këta janë, si me thonë ai, objektivi kryesor i narcisistëve, po njëkohësisht këta persona edhe vazhdimisht i tolerojnë gjithë ato presionet që i bëjnë. Për shembull, e përmendëm sadizmin më herët, po poli i kundërt i sadizmit është edhe mazohizmi. Mazohizmi nuk kupton për shembull të ndihesh njëkohësisht një lloj kënaqësie duke marrë dhunën, duke të ushtruar dhunë dikush ndaj teje, pra duke u dhunuar, ti njëkohësisht të ndjen një farë lloj kënaqësie. Dhe personat e tillë, të cilat në karakterin e tyre kanë tendenca masohiste, ta shpeshherë edhe rrinë dhe nuk largohen prej tipave që janë narcisist ose që janë sadist. Në raste të lidhjeve ose të martesave mund të sigurisht, sepse për shembull vrenti për shembull kohët e mëhershme, sepse sot është dinamika rrjedha ka ndryshuar pak sa dhe mosdurimi është më i lartë se sa më përpara. Mirë, po në kohët e mëhershme për shembull shpeshherë njerëzit e kanë njoftë që burri për shembull ka qenë një tip shumë i ashpër, shumë i vrazhët për shembull ose shumë i dhunshëm, ndërsa gruaja ose bashkëshortja do thotë me vite ka qëndruar në martesë përkundër torturave ose presionet që i ka bo. Dhe këtu është me rëndësi me edit, sepse ne e shohim vetëm anën e jashtme, mirë po është me rëndësi me edit ka njëherë dhe atë ndërtimin e karakterit edhe personalitetit të dy persona, sepse ka njëherë këto dy loj karakterologjish, ose këta dy loj personalitetit, sikur e përmbushin njëri tjetërin. Është përshkak të tendencave mazohiste në anën e njëjtë dhe tendencave sadiste në anën tjetër. Do të thonë ata vazhdojnë me apliku torturën e vet vetëm aty ku gjejnë hapsinë, në një farë forme. Gjithmonë. Ose që thonë populli aty ku e gjejnë but. Po. Ja. Gjithmonë do thotë kjo është ajo, sepse aty ku ata hasin rezistencë, atë kanë tendenca me u shmang ose me ik ose mos me u përball me ato. Derisa gjejnë një viktim të radhës. Po, gjithmonë, do të thonë, janë kërkim të viktimave. Do të thonë, tipat narcisistë nuk përmbushin asnjëherë se ushtrua me dhunë ose këtë lloj gjanash mbi tjetrin. Asnjëherë, sepse ajo është ai mekanizmi, ai racioni i tyre, si më thonë, ditor, javor ose i jetës së përditshme që ata në një farë mënyrë i bën me undi që ata janë të fuqishëm, që ata janë të mëdhej, që ata janë dikushi, që ata po sundojnë, që ata po dominojnë. Do thotë, edhe këto tendenca nevojitet me ushqy çdo ditë. Po te personat me narcizëm yllë, te personat që janë me ndikim më të lartë në çfarëdo sfere të jetës, zakonisht këta tipa a dinë me kanë pak më të zgjut, pak më zot për me mbri, apo nuk smenaj që janë shumë stresë e ulët. Narcisistët gjithmonë janë persona me ambicie shumë të larta. Teje të larta. Pra, e përmendëm na, ata përbohen shpesher me ide magjike ose ide megalomane. Për shembull, synimet e tyre janë shumë të larta që me arrit, me qenë në top, do thotë në atë piedestalin. Mos ta me i pa ambicet e ty me dikush që nuk e njeh këtë fushë edhe admiron. Sigurisht që po. Sigurisht që po. Prandaj për shembull, varsisht se në çfarë sfere apo në çfarë fushë e gjejnë veten, aty tentojnë edhe me shtri dominimin ose me qenë kryesor. Po në rast se gjithmonë ju hasë, si më thonë ajo, sharra në gozhd, atëherë aty do thotë fillon ajo zbrapsja ose ajo viktimizimi ose do thotë ato mënyra tjera ku ata fillojnë me ndi veten ose atë para ati në veten e tyre. Po sa i përket trajtimit, a arrin një person me shpëtu prej narcisizmit si dukuri, apo kjo vazhdon deri në pleqëri, dhe më thonë shtyhet jeta e tij vetëm se nështëta din me kamuflu më bot ustaj kësaj punë në një performe? Aq din me manëvru aq mirë sa që me u mëndu që e ka te i kalu? Shikram, kjo ideja për shumë për ta te i kalu, kjo vjen vetëm prej personave të tjerë, të cilët i shohen për shumë, nëse ke një familjar, i cili ka probleme me rregullimin narcizoid dhe e sheh që presionin më të madh
familjes ose të rrethit, po e sjella ai person atëherë, ideja për me e trajtu ose për me te kalu është të tjerë, po ju e vetë personit. Sepse ai personi ndihet, si më thonë, okay deri dikon me mënyrën që shajt po funksionan. Dhe në këtë rast, për shembull, kur thuhet për shembull është çrregullim personaliteti, ai nuk kupton se është deri në fund. Tash, a mundën disa mekanizma me u zbut, me u dobësu, sepse ato varen shumë edhe prej fuqive të cilat edhe biologjike nga njerë, të cilat ne mund t'i bëjmë apo edhe psikologjike, edhe emocionale. Mirë po, a është qaj karakter, a vazhdojnë me qenë? Po, vazhdojnë me qenë. Vetëm e përmendëm ma herët në rast se ka ndërhyrje terapeutike, në rast se është intenzive, në rast se personi për shembull po trajtohet në këtë proces, atëherë kjo indi... A ka terapi të caktuar që po, shiko, zakonisht është për ta tipa. Për shembull në literaturë gjithmonë shihet aspekti psikiatrik dhe aspekti psikoterapeutik paralel. Pra ku janë edhe medikamentet, po janë edhe si më thon aspekti psikoterapeutik ku duhet diskutohet, mësohet për veten, ta njoh veten, ti di kufit e vetë, ti di për shembull egzagerimet ku i bën, ti jetë në kontakt me realitetin dhe jo shumë realitetin, sepse tipat narcisoidë shpesh din me dalë edhe jashtë kufive të realitetit me pretendimet e tyre që i kanë. Çka është dukuria kryesore që narcisistët i bën të vetëdijsohen pak a shumë për gjendjen e vetë dhe të jenë të gatshëm të trajtohen, të ndryshojnë? A është për shembull një person i dashur ose mos humbja një diçkaje, mos humbja një dikujt që ata tentojnë të ndryshojnë? Kjo është një pyetje që përgjigjja është shumë e vështirë me dhon këtë aspekt, sepse është goxha e vështirë, zakonisht janë përballjet ose sfidat me të cilët ata përballen një jetë që ndoshta munden me lut një rol kyç që më ndryshu diçka tek ta persona. Mirë po, përderisa nuk ka një goditje kaq të fortë për shembull në jetë, atëherë mendoj që ata kanë vetëm me vazhdu në të njëjtën mënyrë se çka kanë vetë. Ta mësojmë për shembull tek çiftet kur vim në buzë shfrytëzimit, ndoshta për mos me hub bashkëshortin, se pavarësisht gjithçka vetë mundet me dashur edhe tentojnë me ndryshu, mirë po se sa ja dinit, sa mundet me... Deri me tash, do thot ato tendencat për me ndryshu zakonisht në konë kamuflime, sepse ndryshimi nuk është në diçka që më ndodhë në branda note, po ndryshimi do thot është një proces, pak e zgjat. Pse, sepse logaritet prej fëmijërisë deri në moshën e pjekurisë, si më thonë atë moshën që e përmendëm, atë kufinin, ku llogaritet pragu i pjekurisë deri maksimalisht deri në moshën 25 vjeçare. Domthonë, çka do të ndodhë gjatë këtij procesi llogaritet se është i zhvillimit normal. Por, masi kemi të kalu këtë moshë, atëherë nën kuptohet që është formsu, do thotë, është dhona jo baza kryesore. Dhe tash është më e vështirë do thotë që të kthehet. Është një sikur për shembull bukën, nëse sa është brom ti mundesh me i dhënë formë, apo në momentin kur ajo pjeket ti nuk mundesh më me jap formë, ti vetëm mundesh me e thy. Për këtë arsye do thotë është më e vështirë kur kalohet një moshë e caktuar që me bëj rikthime apo me bëj rikuperime shumë të mëdha. Sa janë të dëmshëm ose të rrezikshëm ylli narcistat për shoqërinë tonë në përgjithësi? Po e shohim shoqërinë tonë. Narcistat janë të dëmshëm ose të rrezikshëm varësisht pozitës ose rolit që e kanë në shoqëri. Për shembull, nëse kryetari ose presidenti ose kryeministri ose ministri ose drejtori ose shefi, punëdhënësi është narcisist, atëherë normalisht që ai do t'i bëjë dëm do të gjithë atyre të cilët janë poshtë tij, do të çajnë ka ndikim mbi ta. Ndërsa në rastet më të izoluara do thotë narcisista të cilët nuk kanë ndonjë faroli shumë të madh në shoqëri, por kanë ndikim brenda në familjen e tyre, atëherë normalisht ai presioni ose ajo vujtja më e madhe do të shkaktohet brenda familjes ose brenda partnerit ose partneres ose edhe tek fëmijët e tyre. Shpeshherë për shembull persona të cilët janë fëmijët e prindërve narcisist, atëherë shpeshherë ajo pjesa si më thon e zhvillimit të tyre ose ngjecit ose pjesa traumatike e këtyre fëmijëve do thotë gjithmonë do të vret ose shpeshherë persona të cilët dalin me trauma të caktuara nëse shkojmë në gjenezë herë do të vrenë se
ka pas për shembull persona ose prindër narcisist që është rritur në ndikimin e tyre. Ku ata gjithmonë e dojnë vëmendjen, përkushtimin ose si më thon gjatë gjithë jetës ose gjatë gjithë zhvillimit të këtij fëmijë, do thotë i jap me kuptuar fëmijës sikur ai detyrohet prindit të njëjtën ose sikur i ka një barç të njëjtën pse ai e ka lindur ose pse ai ose ajo është për kujdes për to se diçka e tillë. Do thotë trashëgohet ju dhe si dukuri narcisizmi. A trashëgohet? Nuk mund të them që trashëgohet, por modelohet. Ajo që ka vrejet ma shumë është modelimi, pra nëse na ekspozohemi para një vendi ose një ambienti ku ka persona narcisist, atë normalisht që kjo do tjetë një loj modelimi. Një fëmi i cili është përballë me një narcisist. Por do të pas kujdes, sepse jo çdo fëmi i cili është i prindërve narcisist, edhe ai do të del narcisist, jo. Yeah. Shpesher mund del edhe si viktime narcisizmit. Por, ajo që duhet shqetsu ma shumë është që në të ardhmen të këfëmijet e tyra atëherë mund të rishfaqet ose të rikthehet një modeli i ngjashëm, sepse është ai model që ne kemi marrë për prindërve dhe ne nuk e dim se qëfar modeli është tjera ka të prindërimi, sepse është e vetëmja mënyrë që është na e njohim sjelljen e një prindit. Dhe nëse ne nuk arrim, për shembull, të kalojmë nëpër si më thon sesione veç zhvillimi ose një vetmjohje ose diçka të tillë, do thotë që më na ndihmu me të kaluar këto situata, qoftë edhe problemet apo konfliktet ose traumat tona që i kemi përjetuar, atë normalisht që ne në të ardhmen ndaj fëmijëve tonë kemi me bë po të njëjta sjellje. Dhe nëse kemi bë para praktikisht një gjë të tillë, për shembull, një riedukim, një ngritje të dijes lartë mbi këtë aspekt, atëherë kjo ka me na ndihmu shumë që na mos me veprut njëjtën gjë me fëmijët tonë. Ylli, cilat janë ato pikat kryesore, edhe në këshillat e juja, që një person kur përballet në raste të tilla ta vërej se personi përballë është narcist dhe masa që duhet të ndërmirren në rast se kemi të bëjmë me një rast narcist. Shiko, për shembull persona të cilët përballen me person me persona me shpjegim për personalitetit narcisoid, jo vetëm në raport me persona narcisist, po edhe me persona të tjerë, secili prej nesh duhet të ndërtoj kufi personal. Të ndërtojmë kufit personal në kupton me rujt integritetin ton personal. Pra, deri në atë pikën ku nuk cënohet integriteti jon, digniteti jon, identiteti jon, ajo vetja jonë. Pra deri në atë pikë, për shembull, ne duhet të jemi të vetëdijshëm për veten tonë se çka është e pranueshme dhe çka është e papranueshme për ne. Çka është e tolerueshme dhe çka është jo e tolerueshme. Sepse nëse i lejojmë na gjitha këto, atëherë në farë mënyre ne vetëm se po e mirëpresim një sjellje apo një dhunë të tillë ose një presion ndaj vetes tonë. Kështu që kufit personal janë më së të rëndësishëm, pra të mësohemi, të hulumtojmë, të pyesim, të lexojmë, të trajtojmë me veten tonë, do të thotë të mësohemi se si ti vendosim këta kufi personal, sepse ata na shërbejnë qoftë me personat që janë narcisist, qoftë edhe me personat e tjerë të jetës së përditshme. Po në shoqëri, kur kemi të bëjmë me narcista, të kemi të pashmangshëm, a ka raste që mund më ndiku miqësia që me i zbulca dhe pak ata? E përmendëm edhe ma heret, edhe në rrethet shoqërore, do thotë këta persona tentojnë gjithmonë me qenë dominant. Do të thonë përderisa janë gjendje me e bajt, një shok ose dhe, një shoqë, atëherë ke me e pas një jetë. Po, dhe nëse ti vazhdimisht e toleran këtë person, atëherë normalisht që egoja e tyre vetëm ka më shku duke u fryrë edhe duke u rridhë dhe duke tentu me dominu aqë ma shumë edhe aqë ma shumë. Pra, nëse këtyre persona, për shembull, ju të rëgohen me kohë kufit, ja, edhe... Ose do të largohen, po, ose... Ata ose do të largohen, mirë, po kjo është përzgjedhja e tyre, sepse ne nuk mund t'i mbajmë ata nëse nuk dëshirojnë me nejt. Mirë, po dhe ne, për shembull, tash duhet të kalkulojmë me veten tonë, nëse na përdojmë mos me humë një shoqëri, ose një partneritet, ose një diçka, atëherë ne jemi mes kësaj ose me humë, ose me toleru një sjellje të tillë. Sepse nëse presim na që personi tjetër ka me ndryshu, atëherë kjo ka me qenë ajo kamuflazhat të cilin ka me bo si pas nevoja dhe interesave të veta, por jo të personit në fjallë. Prapse vrap, jo ajo që ka në një kërkojmë. Gjaja që duhet pas parasysh që në nuk e përmendëm, është që
persona narcisoid ju mungon empatia. Pra, nëse, nuk mund të them nëse mungon tërsisht, mirë po në krahasim me njerëzit e tjerë, për shembull, empatia e tyre për të tjerët është shumë e ulët. Shumë dobë. Dhe nuk kanë lloj ndjeshmërie ndaj të tjerëve. Jo, sepse nëse ai kishte më pas, sa mund lëndojnë. Nëse një person i tillë kishte më pas empati, kishte më pas ndjeshmëri. Për të tjerët atë nuk kishte me botë tortur, dhunë, presion, kontrol. Më thonë një narcis asnjëherë nuk është në gjendje me mendu në vendin tënd. Jo. Vetëm ai. Jo që nuk është në gjendje, po edhe shpesh ajo nuk dëshiron, sepse në çandër e ka veten, sepse është i shqetësuar me veten e tij. Dhe kret që ka nevoj është vetja ti dhe përmbushja vetës e ti në përmes të tjerëve, por jo të tjerët. Të më thonë, sa dhe që është edhe më shmenu është ta disa persona me u largu nga jeta, kur kemi të bëjmë me raste të lojtë të narcizmit, duhet me ju shmonë. Shikom, sepse vetëm egzistimi të një të ndonë, zaten, është një loj bukës. Shpesher thuhet, për shembull, disa doza narcisizmi se cili prej njerë duhet i ketë. Pse? Sepse narcisizmi në esencë na jep një far vlerësimi, një far vetbesimi, një far dashurie për veten tonë, gjë që është e nevojshme. Ajo egoja pozitive që thua po, që duhet ta posedojmë. Po, këto janë dozat narcisiste që na duhet më pas edhe janë të shëndetshme na më pas. Mirë po, kur po flasim për shregullim personalitetit narcisizmit, atëherë ka të bëjmë një kategori tjetër. Pra, po flasim për një personalitet i cili nuk e shet diko tjetër përveç vetes e tij në qendër. Dhe të tjerë do thotë janë vetëm që duhet ta përmbushin atë puzzle-in e tij, por jo që kanë një vlerë caktuar. Dhe ata gjithmonë për shkak çështja e tyre është nëpërmes poshtrimit, nënçmimit, për uljes, domethënë denigrimi, do thotë me çdo kush me tregu se ti je i pavlerë, ndërsa ai që ka vlerë dhe që është dikush i jamon. Ja. Shpesher këto tendenca, për shembull, narcizoide që vlen me u përmend, shpesher gjendet në për kulte të ndryshme. Kulte apo sekte. Për shembull, ku shpesher prisi mundet me qenë një person i tillë i cili tenton një farë me bën një farë shpërlarje trurish tek masa e tij të cilat e pasojnë dhe tenton në përmes, si më thon, ndikimit të ashpër, pra autoritetit fuqishëm, me i mbajt në kontroll. Dhe shpesher ata të cilet janë nevojlinë në këtë rast, ose që ka nevoj për mprejhje, që ka nevoj për mbështetje, ose që ka nevoj me u integru, ose me qenë pjesë e dikuj, shpesher bim prej e këtyre persona narcizoid të cilet e paraqesin qofë një ideologi, qofë një fe, qofë një sekt, një besim, ose diçka, dhe në përmes saj, si me thonë, narcisistët shpesher e gjenë si specialitet e kanë edhe përdorimin e fesë, për shembull, për me arrit me në nështru dikan. Pra, shpesher persona narcisist, për shembull, në përmes citime fetare të nëtojnë, për shembull, me i përullu, ose me përdore dhe sjellje mizogjenike, për shembull, qoftë edhe ndaj gruas, ose qoftë edhe ndaj të tjerë, për shembull, duke e shprehur shumë mëkatin, duke e shprehur shumë atë poshtrimin, përulljen e gjëra të tilla, vetëm për të dominu ose për të qenë ma superior në bitë tjeret. Dhe sa janë të rikoperushme pasojat e personave që kanë përbolje me narcistët? Gjithmonë, pasojat janë të rikoperushme nëse personat marrin trajtim. Nëse marrin trajtim. Por do të pas parasysh se ky trajtim nuk është diçka i shpejt që ndodhë. Pra është një proces. Sepse asë kohë sa ke qëndru të ti në një ambient, në një klim toksike për një personin narcizoid, dhe thot... A është ka këtë kjo që i bën të binë në depresionet të thella, për shembull? Po, shiko, është një limit, për shembull, ku sa do të tentojmë me toleru atër tek dikush, ndodhë që vetë trupi jonë me u dorëzu edhe me kolapsu edhe mos me mujtë ma me shkututje. Por personat, për shembull, të cilët shpeshe janë viktimat e narcisizmit, normalisht që nëse i nënshtrohen trajtime, për shembull psikoterapeutike, për një periudhë pak më të gjatë kohore, arrin me u rikoperu, arrin me njohë veten, arrin me vendosë kufit e tyre personal dhe me pas, si me thonë, një vete më të shëndosh, edhe, si me thonë, më të ruajtur ndaj situatave të reja, ndaj personat të tjerë narcizoid. Sepse në rastet e tjera, për shembull, ndodhë që me shkëput me një person
Për shembull, po nëse ti nuk je rikoperuar, nëse ti nuk je arrit vetdije për këtë çështje, atëherë ke tendenca që ti prapë merron në kurthin e një narcisisti tjetër ose një narcisiste tjetër. Dhe pastaj do thot një herë, dy herë, tre herë dhe kështu dikur vjen tek ajo pika dhe e konfuzionit të thosë çka po ndodh me mua. Pra, gjithmonë na duhet me reflektu tek vetja jonë për me ditë se çka po ndodh. E kam lexuar dikon në literaturën turke një thënie prej një psikologu thot, asnjëherë nuk na vin të smurit e vërtet, po vin ata që i kanë smu, ta të smurit e vërtet. Do më thonë, në këtë rast po nënkuptohet që viktimat e narcistave, po të jo, a ndodhe një të gjo? Është shumë evidente, është shumë evidente. Sidomos për shembull në rastet, për shembull kur ka probleme bashkëshortore ose në çift, gjithmonë vjen viktima është ajo që kërkon lidhje. Jo ai që ka nevojë për trajtim faktikisht. Po, sigurisht. Dhe çka është hala më interesante është sepse viktima gjithmonë kërkon se si me arrit me trajtu edhe personin. Ja. Dhe shpeshherë kjo bëhet për shkak për shembull dashurisë që mund ta ketë ndaj personit dhe dëshirën që merr tek pavarësisht asaj që ka ndodhur, pavarësisht asaj që aty presionit, asaj përuljes, asaj nënçmimit, poshtrimit që ja ka bë, prapë se prapë do thotë tenton se si me rregullu. Mirë po, partneret për shembull shpesh janë jo bashkëpunues ose edhe nëse ndonjëherë ndodh që me ardh prapë kanë atë tendencën ose e kanë atë bllokadën do thotë të bashkëpunimit, prapë dëshirojnë ata me qenë dominant, prapë dëshirojnë që ata me pas mirë, që veç ata janë në rregull dhe pjesa tjetër e kanë gabim ose në rast për shembull që hasin rezistencë dhe me terapisin ata largohen sepse nuk dëshirojnë me rënë atë pikën që me sigurisht. Kështu që nuk dëshirojnë me rënë atë pikën që më thonë, aha, unë pas nga gabu, ose unë po bëjshë a gabim, ose disha jo, sepse ata asë njëherë nuk janë gabim. Ata që të kanë mirë. Gjithmonë e kanë mirë. Unë në base ka shumë gjona për me diskutu rreth narcizmit, diçka që nështëta kemi harru me cek dhe kishen shumë mirë me, nështëta e vlefshme me cek, që ka kishen me shtu diçka për fund? Realisht... Qo të këshilë, qo të qka do? Shiko, për narcizmin për shambull është fakt që në nuk mundëm me përmbledhë gjithë me full me brenda një emisioni me një minutarë sakmua, sepse ka literaturë të shumë do thëtë dhe gjithmonë... Dhe fakti që kemë bëjmë me loj, personalitetës. Po, aqë sa njerëzit të janë veçantë, mirë po si dukuri është diçka për shembull për cilën shkruhet, flitet, pra i përjetojmë jetën e përditshme, ndoshta shpeshherë nuk jemi të vetëdijshëm për këto, edhe ndoshta i kemi edhe në familje, ndoshta i kemi edhe partner, ndoshta i kemi do thotë edhe prindër ose shoqni, shoku apo shoqe, por nuk jemi të vetëdijshëm. Pra gjithmonë ne kemi atë rezistencën me këta persona dhe nuk e dimë se si me ja bëm me këta persona. Prandaj duhet të kemi kujdes ose duhet të jemi të vetëdijshëm mbi këtë aspekt dhe të identifikojmë nëse janë persona narcisist. Dhe çka na shërben kjo? Sepse nëse ne i identifikojmë që këta janë persona narcisist, atëherë ne mënyrë automatike e kuptojmë se e kemi shumë vështirë me u marr me ta ose me si me thonë, me hup kohë shumë me ta sepse janë të papërmirësueshëm në këtë aspekt. Kështu që kjo një farë mënyrë kishme na ndihmu që na me reflektu tek vetja dhe me vendosë për veten se apo dëshirojmë me u përfshi në lojën e tyre apo po dojmë distancë dhe me gjithë pasin tonë shpirtërore dhe jetësore dhe me vazhdo tutje. Gjende, faleminderit shumë që dhe sot ndove që tha këto këshilla kaq të vlefshme, kaq të mira me neve dhe me këtë shikuesit tonë. Besoj që në veçantë kjo emision ka me kanë shumë ma profitabil për krejt ata që sepse është një dukuri e pashmangshme me cilë na përbalim i qdo dit, në qdo kohë, në qdo rëthon, që që falem derit shumë. Më ndirë qofsh, jenit mirë së ardhën gjithmona dhe për tema tjere, që fare do të qofshin kësaj natyre. Pa të shumë, do të vazhdojmë. Besoj që do të vazhdojmë edhe prapë se dukuri i narcizmin të morim edhe një disa pjesë tjera, sepse kemi shumë për qka të flasim. Pa tjetër. Mishtemi të dashur, faleminderit edhe juve që qëndrua deri në këto momente me neve. Besoj që gjitha këto informacione që yllin dau me neve me ju, do t'ju bëjnë dobi, do të gjeni këshilla ku do të dini tashmë se si ti trajtoni narcistët me cilët përballeni në jetën tuaj. Deri në emisionin e radhës, miro takosh.